Rrinë në shtëpi, respekto distancën dhe mbaj maska. Janë thirrje që bëhen nga autoritetet për të luftuar virusin corona. Të njëjtat zbatohen edhe në shtetet e tjera, por dje nuk u respektuan në Struk. Pa maska dhe pa mbajtur distancë, qindra besimtar ortodoks morën pjesë në liturgjin për Shëngjerq. Liturgjia organizua nga manastiri Shën Jovanbigorskit. Njoftimi ishte se ceremonia do të mbahet pa besimtar, por brenda këtij njoftimi ka një kontradiksion. Për shkak të gjendjes së jashtëzakonshme me pandeminë e virusit corona dhe në përputhje me masat parandaluese të shtetit dhe autoriteteve shëndetësore, këtë herë liturgjia do të realizohet nga kleriku lokal dhe i manastirit pa praninë e besimtarve. Pjesëmarrësit do të përmbahen masave të nevojshme, kurse popullata lokale do të mund të ndjek atë nga trotuaret e rrugëve nga ku do të kalojë ajo, duke mbajtur distancën e nevojshme. Në terren situata eskaloi dhe kjo ngjalli reagime. Kryeministri teknik Oliver Spasovski tha se është i zhgënjur thellë dhe ftoi të gjitha institucionet të ndërmarrin gjithçka. Ja suçekuav deka na vistina verskite zajedit. Brita që bashkësitë fetare do të kenë një ndjenjë më të teksuar për shëndetin dhe qytetarëve dhe jam zhgënjur thellë si person për atë çfarë ndodhi dje në Struk. Ndërkaq si qeveri ftoi të gjithë organet kompetente të ndërmarrin gjithçka që duhet të ndërmerret. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçi kërkoi sankcionim të shkelësve. Institucionet duhet të sankcionojnë shkelësit dhe më mirë të veprojnë në të ardhmen që të parandalojnë shkelje të tilla. Të gjitha masat e deritanishme dhanë rezultat, stabilizoi epidemia dhe ulja e numrit të infektuarve ishte rezultati i këtyre masave, ku numri i madh i qytetarëve i respektojnë kurse me këto raste shkelen në mënyrë flagrante. Se sa respektojnë masat, duhet të kontrolloj Ministria e Brëndshme. Ministri Naqe Qulev tha se do të hetohet nëse ka pasur lëshime nga ana e nëpunësve policor. Do të shohim se a ka pasur lëshime nga nëpunësit policor në Struk dhe në sektorin për punë të brëndshme në Ohër. Kishim raste të tilla edhe në Asambek dhe Gjevjeli, kështu që nuk është rasti i parë. Në përgjithësi qytetarët i respektojnë masat, megjithatë bëhet fjalë për një ngjarje të rëndësishme fetare që dukshëm nuk është realizuar mirë. Nga Ministria e Brendshme pa detaje, kurse ndaj rastit do të veprojë prokuroria, janë ndërmarrë aktivitetet për të identifikuar shkelësit. Në drejtim të verifikimit të fakteve në lëndë, prokuroria e Strugës do të dorëzojë kërkesë te reparti për punë të brendshme në Strug për verifikim të ngjarjes dhe zbulimin e kryerësve eventual të veprës penale. Gjithashtu është kërkuar që të identifikohen dhe të thirren organizatorët e liturgjisë që të verifikohet nëse ngjarja është paralajmëruar në rregull, kush duhet të merrte pjesë, çfarë leje ka marrë dhe a është vepruar sipas së njëjtës. Do të hetohet gjithashtu nëse ky manastir që ka organizuar ngjarjen ka mbajtur llogari që të mos grumbullohen qytetar dhe nëse do të ndodhë një gjë e tillë, e njëjta të jetë merratar ku do të respektoheshin masat qeveritare për parandalimin e COVID-19.